Forca të shumta policie ka rrethuar sot teatrin e operas dhe baletit për moslejimin e gazetarve në brendësi të këtij institucioni, si dhe për të penguar për shkallëzimin e protestës së artistëve. Për këtë situatë të krijuar tenori Rudi Sata, shpreh se kjo është shumë ofenduese për artistët. Shikoni si kanë përforcuar, e kanë përforcuar me security ke një institucion kulturor. Pra, a kupton çfarë ku jemi ne apo jo? Janë shtuar forcat e rendit, mor. Po çfarë bëhet çumër? I bëj apel ministrës kulturës, je ministre kulturës. Neve kemi dhier këtu 10 vjet, unë 10 vjet dhe të tjerë me radhë mbi 10 vjet dhe e kanë mbajtur këtë operë. Këta duhet të fusin rrogat, t'u japin lekë këtyre njerëzve që kanë punuar dhe kanë dhier dhiersën. Kjo tashi thotë që neve nuk t'i fusim rrogat, se do t'i heqim rrogat neve se kshu kemi bërë neve strukturën e re. Rreth një orë pas protestës, drejtori i Teatrit të Operas dhe Baletit në një bashkëbisedim me gazetarët deklaroi se të gjithë artistët do të paguhen, pasi të kenë firmosur kontratat. Tani problemi është nëse neve duhet jemi të jashtëligshëm apo të zbatojmë rregullat normale të shtetit. Por prapë theksoj që askush nuk do të ngelet pa pagë. Nuk ka njeri që ka bërë punën dhe do të ngelet pa pagë. Kështu që për këtë t'jeni shumë sigur. Sa të sigur t'jeni edhe për këtë tjetërin që të gjithë do të bijem në një emërues përbashkët ku si më shumë se 60% e teatrit operas, ashtu edhe pjesa tjetër do të bindet. Protesta e artistëve ka hyrë në ditën e saj të dytë dhe shkak për këtë është bërë mosmarrja e pagesës së qershorit. Të hënën vetë artistët firmosën një peticion të dytë ku kërkuan largimin e drejtorit Kerni.